Mirë, vazhdojnë diskutimet në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Do doja të riktheshim edhe një herë ngjarjes së pasdites së sotme, pasi është plagosur një efektiv i shqiponjave konkretisht në lagjen në Kino Studio në rrugën Hysen Xhura. Shërbimet e forcës posaçme shqiponja, pasi kanë marrë informacion për një person që qarkullonte me armë zjarr, janë vënë në ndjekje të personit të dyshuar. Dhe gjatë ndjekjes, personi armatosur ka hapur zjarr në drejtim të forcave shqiponja dhe përpasoj është plagosur efektivi me inicialet e A, i cili është dërguar më një herë në spital për ndihmë mjekësore. Efektivi ka marrë një plumb në bark dhe deri më tani gjendja duket e stabilizuar, por gjithçka do të vërtetohet pas operacionit. Janë këto informacione më të fundit që vijnë nga spitali Tramos, atje ku është shtruar inspektori i repartit shqiponja me inicialet EA, i cili ka mbetur i plagosur gjatë pasdites së sotme. Në ndjekje të personit armatosur janë vënë shërbimet e tjera të forcave shqiponja, patrullat e përgjithshme dhe njësitë speciale operacionale, janë bllokuar hyrjedalet e gjitha rrugëve dhe vijon kontrolli për kapjen e personit të armatosur i cili ka shtënë me armë zjarri gjatë repartit, gjatë punonjësve të repartit shqiponja, për pasojë ka plagosur një efektiv inspektorin me inicialet EA, i cili ka marrë një plumb në bark dhe ndodhet në spital në tek trauma dhe në orën 20, sikurse është njoftuar, aty do të shkojë për një vizitë dhe ministri i brendshëm Taulant Balla. Atëre, këto janë informacione dhe të rejat informacione në fundi që përcjell dhe spitali që thotë se efektivi ka marrë një plum në bark, gjendja e tij është e stabilizuar, por gjithsesi gjithçka do të vërtetohet pas operacionit. Ndërkaj, do të shihni në ekran dhe efektivin e plagosur me inicialet EA, është personi që po shihni në këto momente në ekran, inspektori i cili është plagosur gjatë pasdites së sotme, pasi është qelluar me armë zjarri nga një person i armatosur, identiteti i cilit ende nuk është zbuluar, pasi ai është në ndjekje nga forcat e policisë, të cilat vazhdojnë kontrollin për kapjen e këtij personi. Ndërsa, personi që po shihni në këto momente në ekran është efektivi me inicialet EA, inspektor tek reparti shqiponja dhe është plagosur gjatë pasdites së sotme një ngjarje e cila ka ndodhur në Kino Studio, konkretisht në rrugën Hysen Xhura. Pra, forcat shërbimet e posaçme shqiponja kanë marrë informacionin se një person i armatosur po qarkullonte në atë zonë, janë vënë menjëherë në ndjekje të tij dhe ky i fundit ka qelluar, ka shtën ajër dhe ka qelluar me armë zjarri me një plum në bark, inspektorin me inicialet e A. Kështu ka ndodhur ngjarja e pasdites së sotme. Atëherë inspektori quhet Edlir Alleshi, është personi që po shihni në këto momente në ekran, është plagosur nga një person i armatosur i cili vazhdon policia është vënë në ndjekje të tij. Menjëherë sa po ka ndodhur ngjarja, personi për momentin, pra efektivi i plagosur, ndodhet tek spitali i traumës. Sipas informacioneve që vijnë prej andej, ka një plumb në bark, do t'i nënshtrohet një operacioni dhe mjekët thonë se gjendja e tij është e stabilizuar, megjithatë fjala e fundit sigurisht i takon pasi të ketë përfunduar dhe operacioni. Taulant Balla do të shkojë për vizitë tek inspektori i plagosur rreth orës 20, është njoftuar tek trauma dhe kështu që është një informacion të cilës sigurisht gjatorve në vazhdim do të keni mundësi të merrni të tjera detaje lidhur me gjendjen shëndetësore të Edlir Alleshit, është inspektori që po shihni në këto momente në ekran, pjesë e repartit shqiponja i cili ka mbetur i plagosur gjatë pasdites së sotme në krye të detyrës, teksa a i bashkë me kolegë të ti kanë tentuar të ndalojnë një person të armatosur i cili qarkullonte në zonën e Kino Studios dhe në tentativ për të ndaluar, personi armatosur ka qëlluar në drejtim të forcave shqiponja dhe përpasoj ka plagosur inspektorin i cili tashmë ka dalë dhe identiteti ti quhet Edlir Alleshi. Atëre, do të kem gazetaren
Ujeza do shlani për pak, për të na dhënë informacionet fundit, atere, Ujeza ndodhe tek spitali Trams, nuk e di nëse më dëgjon, atere, presim disa çaste deri sa të jetë gati dhe Ujeza, për të na dhënë informacionet më të fundit, se si është gjendja e policit të plagosur, Edlir Aleshi, është personit të cilën e pak, po, atere, është tek, e pat pak më herët, në ekran, infektivi i plagosur. Atere, kam Ujeza Doshlani, nuk është e trauma ndjes, ndodhe tek urgjenca e QSUT-s. Atere, nëse është Ujeza? Është gati Ujeza? Po, Bruna, të përshëndes. Atere, Ujeza, fillimisht, ndodhe tek urgjenca e QSUT-s. Po, në fakt ndodhen pranë ambjenteve të qendrës spitalore të Universitetit të Tiranës. Po, bëjmë dije që një ngjarje ka ndodhur ku një polici forcave të Shqiponjës ka mbetur i plagosur dhe tashmë është drejtuar drejt spitalit të traumës. Nuk dihen akoma arsyet edhe pse ka ndodhur konflikti, po pranë ambienteve në rrugën Hysen Xhura në Kino Studio ka ndodhur kjo përleshje. Nuk dihen akoma motivet e shkaku të ngjarjes së konfliktit. Dakord, ndonjë informacion nëse ke mundur të sigurosh për sa i përket gjendjes shëndetësore po, të inspektorit? Deri tani gjatë ndjekjes personi armatosur ka hapur zjarr në drejtim të forcave të Shqiponjës, pra të efektivit të policisë të forcave të Shqiponjës me inicialen EA i cili është siç e thash dërguar më një herë pra spitalit për ndihmë mjekësore urgjente. Në ndjekje të personit armatosur janë vënë në shërbime të tjera të forcave të policisë së rendit. Shqiponja patrulla e përgjithshme dhe njësitë speciale operacionale speciale janë bllokuar edhe hyrje dalin të gjitha rrugët dhe vijojnë kontrollet për kapjen e personit, identifikimin e personit që ka qelluar me armë efektivin e policisë. Okej, okay, dhe sipas të tjera informacioneve të cilat vijnë në kohë reale, policët e Shqiponjave kanë qenë patrulla me motor, një ndryshe si shërbimet Shigjeta, dy motor dhe dy efektiv në momentin kur kanë tentuar të ndalojnë personin e dyshuar. Janë këto informacione të cilat vijnë në kohë reale për të zbardhur sa do pak gjithë dinamikën se si ka ndodhur ngjarja pas ditës së sotme në Kino Studio ku një efektiv i forcave Shqiponja ka mbetur i plagosur nga një person i armatosur i cili qarkullonte me armë dhe në momentin kur forcat e policisë kanë tentuar që ta ndalojnë, ai ka qelluar drejt tyre dhe përpasoj ka plagosur inspektorin i cili tashmë është identifikuar, pak më herët në ju patë edhe fotografinë e tij në ekran quhet Edlir Aleshi, ndodhet në spitalin e traumës. Gjendja e tij për momentin është e stabilizuar, sipas mjekëve ka një plumb në barg, gjithsesi është operacioni, bas operacioni do të thuhet dhe fjala e fundit lidhur me gjendjen e tij shëndetësore në orën 20 do të vizitohet dhe nga Ministri Brendshëm Tauland Balla. Këto janë informacionet më të fundit, ndërkaq që këto janë edhe pamjet nga vendi i ngjarjes aty ku ka ndodhur dhe plagosja efektivit. Mirë, Ujeza, unë të falenderoj, Ujeza Doshlani për përcjelljen e këtyre informacioneve, që ndrojmë pak edhe tek pamjet nga vendi i ngjarjes. Vazhdojnë të jenë aty forcat e, edhe pak ju lutem, deri sa ta përfundojmë, forcat e policisë, pra dhe një ngjarje ka ndodhur në Kino Studio, forcat e policisë në vëngjarje, ndërkaq vazhdojnë kontrollet për gjetjen, për kapjen e personit i cili ka plagosur pas ditën e sot me inspektorin Edlir Aleshi, pasi është marrë informacion se një person në zonën e Kino Studios qarkullonte i armatosur, kishte armë zjarri dhe menjëherë më pas reparti Shqiponjave është vënë në ndjekje të tij dhe në atë moment kur kanë tentuar ta ndalojnë, personi armatosur ka qelluar në drejtim të forcave Shqiponja dhe përpasoj ka plagosur inspektorin Edlir Aleshi, i cili në këto momente ndodhet në spital. Këto janë informacionet e deritanishme. Dhe këto që po shihni janë dhe pamjet nga vendngjarja. Aty pra ku ka ndodhur, ku kanë qenë të shtënat me armë zjarri dhe ku ka ndodhur dhe plagosja e inspektorit Edlir Aleshi, pjesë e forcave Shqiponja. Sigurisht që gjatë orëve në vazhdim do të keni mundësi të merrni të tjera informacione derisa të zbardhet e plotë si ka ndodhur kjo ngjarje, si ka qenë dinamika e saj.